Kapitulli i dytë. Engjëllit të kishës në Efes shkruaj. Kështu thotë ai që mban shtatë yjet në dorën e tij të djathtë, ai që ecën mes shtatë shandaneve të artë. I njoh veprat e tua, mundimin dhe durimin tënd. Di edhe se nuk i duron të këqinjtë dhe i vure në provë ata që e quajnë veten apostuj, por që në të vërtetë nuk janë dhe që të dolën gënjeshtarë. Ke bërë durim, ke vuajtur për emrin tim dhe nuk je lodhur, por kam diçka kundër teje. Dashurinë tënde të parë e harrove. Kujtohu pra sa poshtë ke rënë. Pendohu dhe bëj veprat e para. Nëse nuk pendohesh, do të vij dhe do ta heq shandanin tënd nga vendi. Por ti ke këtë të mirë, se i urren veprat e Nikolaitëve, që edhe unë i urrej. Kush ka vesh, le të dëgjojë çfarë u thotë kisha dhe Shpirti i Shenjtë. Atij që fiton, do t'i jap të hajë nga pema e jetës, që është në parajsën e Perëndisë. Engjëllit të kishës në Smirnë, shkruaj. Kështu thotë i pari dhe i fundit që vdiq, por u kthye në jetë. E njoh pikëllimin dhe varfërinë tënde, por je i pasur. I di edhe fyerjet që thonë kundër teje ata që hiqen se janë judenj, e që në të vërtetë nuk janë, por janë sinagogë e Satanit. Mos ki frikë nga ato që do të vuash. Ja, djalli do të hedhë disa prej jush në burg, që të viheni në provë, dhe për 10 ditë do të keni pikëllim. Qëndro besnik deri në vdekje, dhe do të të jap kurorën e jetës. Kush ka vesh, le të dëgjojë çfarë u thotë kisha dhe Shpirti i Shenjtë. Ai që fiton nuk do të preket nga vdekja e dytë. Engjëllit të kishës në Pergam shkruaj. Kështu thotë ai që ka shpatën e mprehtë me dy tehe. E di ku banon, atje ku është froni i Satanit. E ke ruajtur emrin tim dhe nuk e ke mohuar besimin në mua, edhe gjatë ditëve të Antipës, dëshmitarit tim besnik, që u vra mes jush atje ku banon Satani. Por kam disa gjëra kundër teje. Ke aty disa që ndjekin mësimin e Balaamit, që e mësonte Balakun t'i shtynte në mëkat bijtë e Izraelit. T'i bënte të hanin flijime idhujsh dhe të jepeshin pas kurvërisë. Ke edhe nga ata që ndjekin mësimin e Nikolaitëve. Pendohu pra, përndryshe do të vij së shpejti dhe do t'i luftoj me shpatën e gojës time. Kush ka vesh, le të dëgjojë çfarë u thotë kisha dhe Shpirti i Shenjtë. Atij që fiton do t'i jap nga mana e fshehur. Do t'i jap edhe një gur të bardhë, ku do të jetë shkruar një emër i ri që askush nuk e di, përveç atij që e merr. Engjëllit të kishës në Tiatir shkruaj. Kështu thotë biri i Perëndisë, ai që i ka sytë si flakë zjarri dhe këmbët e të cilit ngjajnë me bronz të kulluar. I njoh veprat e tua, dashurinë, besimin, shërbimin dhe durimin tënd. Di edhe që veprat e tua të fundit janë më të shumta se të parat. Por kam diçka kundër teje. Ti lejon Jezabelën, një grua që e quan veten profeteshë, të mësojë dhe të mashtrojë shërbëtorët e mi, duke i shtyrë të jepen pas kurvërisë dhe të hanë flijime idhujsh. I dhashë kohë të pendohet, por ajo nuk dëshiron të heqë dorë nga kurvëria e saj. Ja, unë do ta bëj të zërë shtratin dhe ata që bëjnë tradhti bashkëshortore me të do të kenë vuajtje të mëdha, nëse nuk pendohen për ato që bëjnë. Bijtë e saj do t'i ndëshkoj me vdekje, dhe le ta marrin vesh të gjitha kishat se unë jam ai që shqyrton mendimet dhe dëshirat. Secilit prej jush do t'i jap sipas veprave të tij, ju të tjerëve në Tiatir, që nuk i ndiqni mësimet e saj dhe nuk i njihni ato që i quajnë thellësitë e Satanit. Nuk do t'ju vë barrë tjetër, por mbani fort ato që keni, derisa të kthehem unë. Atij që fiton dhe bën deri në fund veprat e mia, do t'i jap pushtet mbi kombet, të cilat ai do t'i udhëheqë me skeptër të hekurt dhe do t'i thyejë si enë balte, ashtu siç e mora edhe unë pushtetin nga ati im. Atij do t'i jap edhe yllin e mëngjesit. Kush ka vesh, le të dëgjojë çfarë u thotë kisha dhe Shpirti i Shenjtë.